diçka një pytje. Për asy se është loba është shumë e vogël. Nga një u ben 5. Ja dhe shkesh e galtë isha i sofit edhe një kjo bilik. Ka gjatë asari ati i vike që di. A petë edhe kuri dhe i erda dhe kjo tjetëri shkam. Të dolë. A petë i sofit edhe një, more. Rifadi e Krasniqi u habit të premte në brëma kur pas e lopa e vetme që e mbanin lindi jo një për 4 vijqa të shëndetshëm. Një kom thënë të madhë ose hajde din dy, për 3 kote, kur s'ku minu. Bile kjo banore e Drenocit e Malisheves kujton se për rastet të tila nuk ka dëgjuar as në gryken e Lapushnikut që është një rajon i njohur për bageti e ku rrit vet. Edhe din 3, kom një ama, kotër, halas kom një. Bashk me bashkëshortin e saj, Jusufin e ndihmuan lindjen që shkoi relativisht shpejt e me vonë katërnjakët i vizitoi edhe veterinari i fshatit. Më ka sugjeru që mas shumëti me pas kujdesen ato me balungsh ato, për shkak se është më duk gjatë shtimit. Tre të vegjël tjer janë aktualisht me shëndet të mirë, por me që numri nuk është i zakonshëm janë me të dobët se viqa tjerë. E përveç se u duhet kujdes me i veçantë kafshëve do të duhet edhe hapsirë më e madhe. Nëse është nevoja, e kemë vulletin që të dytë, pësoj që do të zanujmë, e kam pjesë tjera të garajat. Katërnjakët e sapo ardhur në jetë janë të gjinis mashkullore, ndërsa që umbarsuan në mënyrë naturale. Natural, jo artificial, zakonisht i preferujmë nasi fshat pjesa shumicë, dërmuse. Si pas veterinarëve dhe të dhenave që mund të gjendë në internet, lindja e viqave katërnjak ndodhë 1 në 11 milion lindje të lopëve.